Sokol Canameti, një punonjës policie për andrejtorisë të tiranës, është arrestuar nga prokuroria e posaq spak me akuzën e shpërdorimit të detyres dhe korupcion pasiv. Canameti, në muajnë të torë 2022, rezulton të ketë marrë një të riu shumën prej 2.350.000 lek të vjetra në këmbim të lirimit dhe mos procedimit të ti për akuzën e prodhimit dhe shqitjes e lëndve narkotike. Canameti është filmuar në momentin kur ka marrë sasin e parave dhe nisu nga kjo situatë, dy personat babe birë me inicialet EK dhe FK kanë vendosur të bashkëpunojnë me agjensin e policore. Për mes të kryera, ka rezultuar se zyrtari i policis gjysore, so kol Canameti, duke ushtruar presion daj të arrestuarit EK, i ka kërkuar këti të fundi shumën prej 2.000 euro në këmbim të lënjës të lirë. Si pas dëshmis që EK ka dhenë, punojnë si policist Sarameti e ka kërcënuar se duke i thënë se do të agjente ku dojë që të ishte nëse nuk do të silte këtë shumë financiare. Për këtë fakt, gjatë që është liruar nga ambjentit e policis, EK ka vë në djeni me njëherë babajnë e ti, shtetasin FK, i cili pas i ka siguruar në form borgjit shumën prej 235.000 lekësh, ja ka dhënë oficerit të policisë Sokol Sarameti. Një gjithë të tjilë ka ndodhur në orën 7.30 të datës 10. të torë 2022. Këto veprime janë filmuar nga vetë babe birë, të cilët tashmë janë vënë në etim në gjëndjet të lirë për akuzën e korupcionit aktiv të kryer në bashkëpunim. Dërsa për oficerin Sokol Sarameti, është marë masa e arrest me burg, i cili është arrestuar të djelën e nëndë prilit. Kote fundit, Sarameti kishtë garuar për të bërë pjesë e organikës e oficerave pram prokurorisë përgjishme, me qëllim largimin nga radhët e policisë së shtetit.